Banorët e fshatit turistik të Thethit kanë protestuar kundër prishjes së ndërtimeve në zonën e tyre. Ata kanë marrë njoftim se IMT e Bashkisë Shkodër dhe IKMT do të prishin ndërtimet pa leje. Banorët dolën në pritje të IMT dhe IKMT në rrugën e Qafthores, por ardhja e inspektorëve pas kësaj proteste është anulluar. Banorët e Thethit shprehen si ndër shekuj banorë dhe pronar të tokave, ku kanë ndërtuar bujtinat e tyre. Ata e cilësojnë plotësisht të padrejtë prishjen e ndërtimeve, që është bërë me mund nga ana e tyre. Jemi një grup thethënjënsh, pa janë edhe tjerë që po vinë, ne ka arë një fjallë, si kur po vinë me fadëruama për në prishën nërtimet tonë në tokë tonë, se ne fshatë jonë ashtë i banuëm qysh në vitin 1468, në vitin 1684 ne ka allan turku në atë mënyrën e vetë tapit, dhe shtetit tonë që para 33 vjetësh që futë demokracia, i kem kërku tapit. Kem kërku tapit, kem kërku le nërtimit, me pagu taksën e les nërtimit. Kem kërku lishens për biznis, me pagu taksën shtetit. Me pagu taksët dhe me zbatu gjitha regullat që ka shtetit. Shteti jonë nuk na ka një gju. Shteti jonë për na kërsnën. Shteti jonë nuk për na nimon për me zhvillu turizmin. Ne jena mledhë sot banorët dhe biznesmen të fshatit Theth, për me dhe një mesaj shumë të qartë, sepse ne na kena pa shpin në hapë, në dirë në hapë për mësafir të njëdhen, që para 10 vitesh, Thethi ishte bëshatis, ishte zhduk, ishte harru, edhe na me mune në njërës në tonë, e ngritëm në kamë, Thethin, i la me një vlerë ka shmallë Shqipënisë, tu i mjikrit njërës nga në manë boda, edhe vetë shtetë shqiptarë në lejoj ne me inërtua këtë shpia tona që me hapë dyrt për mesafire për turista. A ma sot për na vjen mesajin që shpia tona mundje njërës e frinë me tonë, në familjeve tonë, po hele doronohet për tokë. Banorët kërkojnë që të ule në bisedime dhe të gjëndet një zgjidhje për pajisin me certifikata prunësie dhe të mos prishë ndërtimet sepse do cilët e shkatrimin e këti fshati turistik që vizitohet nga mira turist në verë por tashmë edhe gjatë muajve të dimrit. Ne kem kërku tapit me na dhanë tapit e tokës që kem trashgum. Ne nuk kem zaktu toka, ne kem shku të pronat parve tonë, ne kem shku të kofitit parve. Ne pëmbrojmë dhe pëkërkojmë që shtetit na pajisin me tapi dhe ne të paguim gjitha taksat, ashtu si çdo qytetar tjetër. Edhe na kena dal për me bisedua me shtetin, nuk kena dal më këthin origjin me ba luft si kena ba para 400 vjeç. Na kena dal me folë si njërë qytetum, me ullë tavolin, me bisedua që me na dhona ta një dorë, ne për me na hapë rrugë për bisedime, që na të mund të ofrojmë këtë lloj shërbime mesatirëve të tonë, njërzve që vime na vizitua ne. Sëpse kjo është një pasunie të në shqiptarve, nuk është ma vetë me jona. Edhe këtu po bëhet një krim ndaj banorëve, ndaj munit saj zone. Na jena gati për me ullë me bisedua, me kushtjet gati që t'ullet me ne, për me gjithë një rrugë të përbashkët, që na me rujt mundësin për me jetu në këtë vend, me hapë rrugë bisedime, sepse vetë të objekte që dojnë me na ishem, deri dje na kanë lanë mundësin për me nërtua. Pse na lanë me nërtua ne deri dje, kurse dojnë me na ishem? Ku ishin deri dje? Nësë po kërkojmë asë i gjatë që nuk në atakon, po kërkojmë drejten tonë, po kërkojmë gjanat bazike, po kërkojmë tapinë e pronë stonë, tapinë e parve të mi. Banorët thonë se nuk do të lejojnë prishjen e ndërtimeve që kanë ngritur me sakrificë në tokat e të parve.